Faleminderit zoja kryetare, nderuar koleg. Ne mblidhemi këtu për të bërë ligje dhe unë mendoj që këto ligje që bëjmë ne është thjesht një dekor se bëhen ligje më shumë për pushtetin, për qeveritarët, për të fortët, për krimin, se sa bëhen ligje për qytetarët e thjeshtë. Në një vend që ne nuk sigurojmë do të zgjedhje të lira edhe të ndershme, në një vend ku nuk sigurohet që qytetarët të votojnë të lirë, të pa intimiduar nga krimi, unë nuk mendoj që ka vend që ne të mblidhemi si Komisioni i Ligjeve për të bërë ligje falso, thjesht ligje sa për dekor, për të thënë se jemi në një vend demokratik, ndërkohë që në Shqipëri demokracia ka marrë fund. Në Shqipëri është instaluar diktatura. Në këto zgjedhje, cilët ne jemi dëshmitar të paktën, po flas për shumicën edhe për socialistët që janë këtu përballë, për socialistët e ndershëm, u përballën me një situatë të rëndë kriminale. Populli foli, por më shumë foli krimi. Ja se nuk e kam të gjatë. Kush është kërkesa juaj për procedurë? Sa analizën e zgjedhjeve ta bëj secila parti. Nuk është Komisioni i Ligjeve për këtë. Nuk ju ndërpres, vetëm dua të rini tek rendi ditës se keni kërkuar fjalën për procedurë. Por më shumë foli krimi. Krimi foli më fort. Vullnetarët të demokracisë, paratë e drogës, me kupona për të armën dhe frika ishte mjeti më i efektshëm në këto zgjedhje. Kërkesa për procedurë është që kjo lloj fitore, që e keni bërë më kesi 96-ën, është një rrezik i madh për demokracinë. Është një rrezik që jo vetëm gjatë fushatës zgjedhore që u përdorën paratë e krimit, por edhe gjatë numërimit të votave u bë një manipulim, nuk i shiquar numërues, por artist për manipulimin e votave. Duke e mbyllur, po ju them një gjë, që nuk është thjesht këto zgjedhje për Partinë Demokratike, por është për Shqipërinë. Shqipëria me Edi Ramën që është kapur peng nga ndërkombëtarët, ka për të kthyer shumë shpejt në një arenë betejash mes ndoshta edhe kombeve, mos ndoshta edhe mes shqiptarëve. Prandaj unë do të bëja thirrje si Komisioni i Ligjeve që të reflektojmë gjithë edhe socialistët e ndershëm, të gjithë ato socialistë të cilët e duan Shqipërinë, e duan vendin e vet, të bëjnë gjithçka që në Shqipëri të shkojmë në një qeveri të shpejt, teknike dhe të bëhen njëherë zgjedhje të lira e të ndershme në Shqipëri. Është e vetmja zgjedhje. Nuk mund fitohet absolutisht as i parë zgjedhje kur ke përballë pushtetin dhe krimin, siç e kishim ne. Faleminderit. Do të dëgjonin. Okej, kjo s'është kërkesë për procedurë, që unë nuk kam çfarë përgjigje t'ju jap. Thjesht e tha çdo parti bën analizën e vet. Kur të analizohet dhe humbja dhe fitoria, po ky s'është vendi për të bërë këtë diskutim. Ndërkohë që populli ka folur. Zoti Ali Beaj për procedurë. Faleminderit zonja kryetare. Se di ata përdor tani kryetare, deputet apo jo, më duket jo vetëm për ju, për gjithë deputetët. Zbatojmë kodin e sjelljes. Shoh këtu, s'ka lidhje me kodin e sjelljes, ka me kushtetutën mbi të gjitha. Shoh këtu që jemi 10 shtetat shqiptarë, jemi ulur tek kjo tavolinë. Shqiptarët kanë folur, siç u dhe thatë, në 11 maj. Do të thotë 10 veta në këtë tavolinë, nuk e kemi më përfaqësimin nga sovrani për të folur, për të diskutuar e për të votuar. Që do të thotë, çdo lloj procedure që do të vazhdoj nga sot e në vazhdim, edhe në seancat deri në datë 8 korrik, kam përshtypjen konferenca ka vendosur, ju mungon një gjë e rëndësishme. Ju mungon legitimiteti. Edhe ne mund të jemi deputet, në fakt ne mund të jemi ish deputet. Ne nuk kemi tagrin për të përfaqësuar publikun shqiptar nga data 11 e këndej. E bëj këtë kërkesë si procedurë, e di fare mirë që mandati i këtij kuvendi shkon deri në datë 10 shtator. Ashtu siç besoj dhe secili nga ju duhet ta di që në këtë periudhë aftësia e deputetëve për të marrë vendime do duhet jetë e vetë kufizuar.
që do të thotë nuk do duhet të procedojmë me miratim ligjesh. Do t'ju mungonte një element i rëndësishëm. Ajo që ju thash, legitimiteti. Ndaj e kam kërkesë për procedurë për ju, zonja kryetare, për gjithë juve kolegi, ish kolegë, si mund t'i quaj, që ndoshta me veprimtari për shqyrtimin e raporteve, për sa kohë që ato janë thjesht veprimtari rutin, edhe mund të procedohet, por me miratim projekt ligjesh, kjo do t'ishte ndoshta në tejkalim të kushtetutës. Ndaj, ju e keni vendosur sot 5 a më tepër projekt ligje, marrëveshjes, projekt ligje janë ato. Dhe unë do t'ju sugjeroja, do të kërkoja që të procedohet deri në korrik vetëm me shqyrtimin, në fazën e shqyrtimit të këtyre projekt ligjeve, ndërkohë që miratimi dhe votimi tyre, qoftë komision, qoftë në seancë, do duhet i përcillet kuvendit të ri. Ky do të ishte respektimi i kushtetutës mbi gjitha, do të ishte respektim i vullnetit të sovranit. Ne nuk kemi më në pjesën më të madhe. Për sa kohë që nuk kemi më autorizimin për të marrë vendime në emër të njerëzve